Në këshillat komunal të zgjedhjeve lokale në vitin 2021 hynë një numër rekord të këshilltarëve të pavarur, 67, të shpërndarë në për 34 komuna. Së paku një këshilltar i pavarur është në 85% të komunave në të cilat janë dorëzuar lista të pavarura, ose në mbi 40% e numrit të përgjithshëm të komunave, që është thuajse rritje e dyfisht në raport me zgjedhjet lokale në 2017-ën, në për 18 komuna ose 22% nga numri përgjithshëm i komunave, ka pasur 37 këshilltar të pavarur. Grupet e pavarura për antar të këshillave në komunat në zgjedhjet lokale 2021 kanë marrë 67 mandate, ose 4.97% nga gjithsej 1347 pozita këshilltarësh, që është numër rekord i këshilltarëve të pavarur në këshillat komunal nga pavarësia e deri më tani. Tregojnë të dhënat e publikuara në web faqen e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Më së paku, këshilltar të pavarur ka pasur në zgjedhjet lokale në vitin 2000 1.73% nga numri përgjithshëm i pozitave të këshilltarëve. Më pas pasojnë zgjedhjet e fundit lokale në vitin 2017, kur ka pasur 2.74%, pastaj në zgjedhjet e para në vitin 1996, kur ka pasur 4.16%, më pas në zgjedhjet në vitin 2009, kur ka pasur 4.5%, dhe në zgjedhjet e vitit 2005, 4.77%. Në këto zgjedhje, nga gjithsej 546 lista të shtruara për këshilltar, 63 ose 11.5% ishin të pavarura, ndërsa lista të pavarura këshilltarësh ishin dorëzuar në 40 komuna ose në gjysmën e komunave dhe në qytetin e Shkupit. Të paktën një këshilltar të pavarur ka në 34 këshilla komunal ose në 85% të komunave, në të cilat janë dorëzuar lista të pavarura, gjithësisht mbi 40% nga gjithsej 80 komuna dhe qytetin e Shkupit. Zgjedhjet e para lokale në Maqedoninë e Pavarur janë mbajtur më 17 nëntor 1996.